policia e shkodrës ka identifikuar autorët e njëjarës së djeshme ku kam betur i plagosur shtetasi, Ermir Simoni, 23 vjeqë, banues në Lajqë Vaudejes. Strukturët e drejtoris vendore të policisë shkodrë, nga verprimet hetimore u bëj mundur, identifikimi autorëve të njëjarës dhe popunohet për kapin e shtetasve, AB 26 vjeqë, TB 24 vjeqë, KB 19 vjeqë, të tre vëlezër banues në lagjën Ahmet Hadjia Shkoder, pasi për motive të dopta në një servisa automjetështë në lagjë vëudejës, kam plagosur me armë zjarë i pistolet, shtetasin Ermir Simoni, i cilin dohet në spitalin rajonal Shkoder në nënkujdesin e mjekve. Nga këqyria e vëndit të njërjes, janë gjetur dhe sekuestruar në cilësin e provës materiale 4 gëzhoja, model 54, kalibër 7.62 mm dhe 4 për Materialet ju referuan Prokuroris për anë gjykatës e shkallës e parë shkoder për veprën penale, vrasime e paramendim, e mbetur në tentativ në bashkëpunim dhe armbajdje paleje para shikuan nga nenet 78, 22, 25 dhe 278 të kodit penal.